Flitet për shëndetësi falas, por ky realitet nuk është I prekshëm në spitalin rajonal të Shkodrës. Një nga pacientët që sorollatet prej një muaji gjysmë për të kryer një analizë indeks, I është drejtuar redaksisë së Star Plus, ku ka denoncuar pikërisht mungesën e medikamenteve për kryerjen e kësaj analize, e cila mund t'i kushtojë edhe jetën. Ne bëjmë një analizë, si I thënë indeks. Indeks është analizë gjakut. Se pim një ilash që quhet sindrom. Më dhën sindroma, mjeku të jep në bëst të analizë që del. Ko një më e gjysë që nuk ka ilash me bëkit analizë. Nuk di se si I nopin të letra këtë. Tre këtë e laboratorë, nuk ka, nuk kena ilash, ata rinë gëshëm nuk kanë pëjë. Rinë gëshëm me të kry shërbimin, se e kam kry sahera të shërbimin, nuk eshte se kam kry shërbimin. Drejtori I thëtë, kur të vinë, s'ka. Me më zëni, s'ka. Ashtë një fjallë, nuk ka. Këtë janë të një bëjshme. Dhe dhëtë më bo analiza me përsektu doktori zemër së dhe ilaci. Ja, thëtë, kur të vinë, që me tonë, thëtën, po që me tonë. Kryen probleme në organizim, të këtë qëjnë hemorezi. T'japin, nështë edhe shqecime një lëkurët, t'japin shqecime tjera në manë. Apeli I drejtohet shtetit në mënyrë që kjo situatë të marrë një zgjidhje dhe e dyert e spitalit të Shkodrës të mos jenë vetëm për të pritur pacientët, por edhe për t'i shërbyer atyre. Drejtues me shtetit për ishi, o mos të japin letra, e të shakamanës aspension me bo analizat I privati, se po I bënd të privati. Nuk është të për aherë, me në I kjoj këtë punë, të kryinë të shpenzojnë parejnë të privati shtetë. Që mos mi shpenzojnë shtetit të privati? Që që I dojnë me hinë Europë, të bojnë si Europa. Të në gjënë atjesë, ma nuk di, nuk e këptoj që farë, ku I thojnë ta mjekësi falas. I kja mjekësi falas. Me këto gjënë që s'ka. Një medikament I tillë gjendet në të gjitha farmacitë private, ndërkohë që në shtet prej një muaji e gjysëm nuk ka asnjë përgjigje. Madje nuk dihet se kur pacientët mund të marrin një shërbim të tillë pranë laboratorit të spitalit.